Shkëndia ende nuk ka caktuar se ku do t'i zhvillojnë ndeshjet si vendas në sezonin e ri, për shkak të rikonstruimit të stadiumit të qytetit. Për shkak të punëve ndërtimore, klubi tetovar do të duhet përkohësisht të zhvendoset në një teren tjetër, por zyrtarisht ende nuk e ka caktuar stadiumin alternativ. Kështu u tha në brifingun e sotëm të kreut të FFM-s Masar Omeragic, por nga FFM-ja zbuluan se kanë ofruar mbështetje financiare për rinovimin e stadiumit në Tetov, por sipas tyre ishte refuzuar nga Shkëndia. Имахме 3 средби со луѓето од Шкенди, од нивниот спонзор Еколог. Kishim 3 takime me njerëzit e Shkëndijës me sponsorin e tyre Ekologun. Në ato takime u diskutua se si mund federata të bashkangjitet sepse Tetova si qytet dhe tetovarët e meritojnë. Hapi i parë që ato e kërkuan ishte që federata të blej 10.000 ulse që hapen dhe mbyllen. Atë model e kërkuan ata dhe federata e pranoi. Transha e parë prej 3.000 ulsve veç është dërguar, federata tani duhet të paguajë edhe 7.000 ulse. Kështu që si federate mbajtën fjalën. Megjithatë, në mbledhjen e fundit që bashkë me 3 anëtarë tjerë të federatës ishim, një nga zotërinjtë e Ekologut tha se atyre gjithsesi do që duheshin edhe ato 700.000 euro që federata duhet të mbulojë tribunat. Thanë se thjesht nuk ju duhet ajo ndihma. Unë nuk kam për qëllim të lus asnjë. Me që kjo ishte vendimi i tyre, ato mjete do t'i destinojmë në ndonjë vend tjetër, pasi këtë e tha para 4 anëtarëve të PFM-s. Në brifingun e sotëm u bë e ditur se sezoni i ri në ligën e parë do të fillojë më herët se zakonisht, por do të zgjas edhe më shumë. Kjo për shkak të sistemit të ri të garave me vetëm 10 ekipe. Starti i sezonit parashikohet më 25 korrik, kurse secili ekip do të zhvillojë 4 ndeshje me kundërshtarët, 2 si vendas dhe 2 si mysafir. Kampionati 2026-2027 do të ketë 36 xhiro. Derbi i parë do të zhvillohet më 8 gusht kur në Shkup Vardari do të jetë Nikoqiri Shkëndijës. Në xhiron e parë takohen Vardari Bregalnica, Shkëndia Skopje, Struga Trimlum, Shkëndia e Haraçinës, Sileksi Bashkimi dhe Tikveshi Arsimi.